vitit 2014, Shqipëria ka një ligj të posaçëm për konsultimet publike, që synon të japë qytetarëve një rol të drejtë për drejtë në shprehjen e tyre për projekt ligjet. Për shumicën e projekt ligjeve, veçanërisht ato që ndikojnë në jetën e qytetarëve, konsultimi publik duket formal ose burokratik. Megjithse teknologjia e lehtëson pjesëmarrjen, në vitin që lan pas, në regjistrin elektronik rezultuan vetëm 497 komente. Pse ka kaq pak pjesëmarrje nga qytetarët? Sa e njohin ata procesin? Dhe sa janë marrë parasysh komentet e palëve të interesuara në rastet kur ka konsultim publik? Këto dhe të tjera pyetje marrin përgjigje në këtë episod të 31 minuta. Mjafton qofte dhe një vëzhgim si përfaqësor i historisë për të kuptuar se që nga fillesat e njerëzimit, mbledhjet ku individët rrihnin mendimet dhe merrnin vendime, zinin vendin e dytë në piramidën e shkallëzimit të nevojave, kjo si mënyrë drejt garantimit të mbijetesës. Jo kaq larg në vite e në kohë, vendoste vetëm mbreti dhe vasalët e tij, ndërsa akoma më afër, në botën e industrializuar, ishin interesat e pak njerëzve që diktonin politikat dhe u jepnin iluzionin e vendimarrjes qytetarëve. Sot, qindra vite më pas, me pjesën më të madhe të botës që ka përqafuar sistemet demokratike, teorikisht vendosin qytetarët nëse një vendimarrje caktuar duhet ndërmarrë apo jo. Konsultimi publik në gjithë vendet ku funksionon mirë, si mund marrim po themi rastin e Britanisë apo shtete të tjera, gjithmonë ideja është nuk është në shërbim të publikut, por është në shërbim të qeverisë. Është vetë qeveria që përfiton më shumë nga konsultimi publik sesa publiku vet. Kryesisht vullneti i popullit përmbushet përmes atyre që njihen si konsultime publike. Proceset ku duhet të përfshihen përfaqësues të pushtetit në nivel qendror apo vendor dhe qytetarët apo grupet të interesit kryesisht realizohet përmes takimeve fizike, elektronike dhe në komisionet parlamentare. Vullneti politik është kleshka kryesore që do të shërbente për ta përmirësuar zbatueshmërinë e ligjeve dhe natyrisht një dimension shumë e rëndësishëm është edhe realizimi i mirëfillt i vërtet i konsultimit publik dhe i përfshirjes i angazhimit përmbajtësor të shoqërisë civile dhe të organizatave të shoqërisë civile. Si pasojë zhvillimeve teknologjike të cilat mund të lehtësojnë shumë procese, bashkë me detyrimin që vjen nga procesi i integrimit në Bashkimin Evropian, pjesa më e madhe propozimeve të pushtetit qendror apo vendor kalojnë online në formën e projekt ligjeve apo projekt vendimeve në atë që njihet si regjistri elektronik për njoftimet dhe konsultimet publike. I dashur qytetar, ti ke mundësi të përfshihesh në proceset vendimarrëse të institucioneve shqiptare. Kjo mundësi të jepet nëpërmjet regjistrit elektronik për njoftimin dhe konsultimin publik, një faqe zyrtare interneti, konsultimipublik.gov.al. I gjithë procesi është i rregulluar nga ligji nr. 146/2014 për njoftimin dhe konsultimin publik. Ligji për njoftimin dhe konsultimin publik është miratuar njëkohësisht me ligjin për të drejtën e informimit kanë ardhur si paketë. Qëllimi i tyre ka qenë rritja e transparencës dhe veprimtarisë së administratës publike dhe transparencës në vendimarrjen e administratës publike në tërësi. Aksi është përgjegjës për administrimin e regjistrit elektronik, ndërsa aktualisht një departament në Kryeministri apo monitoron procesin e konsultimit në nivel qeverisës qendrore, duke parë Ministritë e Linjës, agjencitë e tyre të varësisë ose agjencitë e varësisë kryeministrisë. Kur është miratuar ligji, me thënë të drejtën ka qenë një arritje e madhe e sektorit shoqërisë civile dhe një përmirësim i procesit të konsultimit publik.
Megjithatë, referuar bazës ligjore, procesi konsultimit publik duhet të kishte si institucion përgjegjës në nivel qendror Ministrin për Inovacionin dhe Administratën Publike, një pozicion që nuk ekziston më prej vitit 2017 për shkak të ristrukturimeve që qeveria ka bërë. Prandaj në këtë pikë ka nevojë të përditësohet ligji për zëvendësu ministrin, ish-ministrin me zyrën e kryeministrit. Megjithatë duhet të thënë se ky është monitorim që i bëhet procesit dhe raportim vetëm në nivel qendror, por nuk mbulon gjithë konsultimin në nivel kombëtar. Për shembull, zyra e kryeministrit nuk raporton apo nuk monitoron konsultimet e bashkive. Megjithatë, procesi vijon pavarësisht paqartësive në kompetenca. Gjatë vitit të shkuar, plani i përgjithshëm analitik i projekt akteve përmbante 284 dokumente të hartuara nga institucionet në nivel qendror e vendor, si dhe nga drejtoritë në varësi të tyre. Të dhënat tregojnë se vetëm 78 prej tyre thënë ndryshe, 27.5% e totalit ju nënshtruan procesit të konsultimit publik. Po thuj se 78% e drafteve kalojnë në këtë lloj forme. Madje një nga problemet më dha është fakti që konsultimi publik sipas ligjit vlen vetëm kur propozohen nga Këshilli i Ministrave draftet. Nëse propozohet për shkak nga një deputet i pavarur, deputet i kuvendit, atëherë kjo nuk kalon nëpërmjet linjës së konsultimit publik, por i vetmi konsultim që mund ta bësh është vetëm në kuvend në fund fare. Dhe këtu parashkalohet tërësisht gjithë sistemi i konsultimit publik. Ecuri gati e njëjtë raportohet edhe për gjysmën e parë të këtij viti. Nga 241 akte, vetëm 69 prej tyre apo 28.6% e totalit janë depozituar në regjistrin e konsultimit publik. Përgjithsisht vendimarrjet për strategjitë, politikat e rëndësishme me radhë janë arbitrare dhe po them kjo është edhe vërtetuar në këtë periudhë 10 vjeçare që po flasim nga raporte vendase dhe ndërkombëtare, madje edhe nga raportet e Komisionit Evropian që janë të pavarura. Që do të thotë përgjithsisht vendimet e rëndësishme, politikat e rëndësishme janë marrë dhe pastaj realizimi i procesit të publikimit edhe të konsultimit është një proces formal që duhet bërë për të legjitimuar këto vendimarrje që tashmë janë kryer. Kjo edhe për shkak se jo të gjitha aktet ligjore që hartohen kanë detyrimin që të kalojnë procesin e konsultimit publik. Ndërto janë ato baza ligjore që kanë të bëjnë me çështjet e sigurisë kombëtare, marrëveshjet ndërkombëtare, aktet administrative, aktet normative me fuqinë e ligjit të miratuar nga Këshilli i Ministrave. Gjithashtu përjashtim përbëjnë edhe vendimarrjet në drejtim të emergjencave civile. Një nga rekomandimet ka qenë edhe përfshira vendimeve të Këshillit Ministrave apo akteve në ligjore në objektin e ligjit, momentalisht nuk janë të detyrueshme për të zbatuar. Për nga natyra e dokumentit janë akte që prodhohen më në shumicë, po themi, nga ekzekutivi. Dhe konsultohen sipas gjykimit të vetë institucionit, po jo detyrimisht. Ka shumë raste që publiku ka interes të konsultojë një draft dhe drafti kalon pa konsultim fare. Ka dhe raste të mira, do të thonë, pastaj për raste të veçuara. Do thoja si një nga sukseset më të mëdha të konsultimit publik ka qenë ligji për strehimin social, i cili për shkak edhe të vullnetit të ministres kohës zonjës Gjermeni e bëri të mundur që të bënte konsultime të zgjeruara dhe me tryeza të mëdha, ku pati dhe seancat ligjimore dhe për hir të këtij konsultimi shumë aspekte janë përmirësuar tek drafti, është një nga ligjet më të mira të bëra që vjen edhe në përputhje me standardet ndërkombëtare të Kombeve të Bashkuara diçka me radhë. Një nga vendimet më të fundit dhe më të diskutuara të qeverisë që nuk ju nënshtrua procesit të konsultimit publik është ai që detyron studentët e mjekësisë të punojnë në vend 2 deri në 5 vite pas marrjes së diplomës. Ne ishim në mes të studimeve tona në vitin e kaluar, rreth në muajin qershor. Morëm vesh, u njoftuam për një takim që kishte zhvilluar ministria me një grup studentësh, edhe në këtë takim ishte diskutuar për një projekt ligj i cili do të hidhej për votim në parlament, i cili na detyronte neve që të rinim 3 ose 5 vite në Shqipëri ose në të kundër të paguanim një tarifë shumë të lartë studimesh. Kosto vjetore për ata që refuzojnë të firmosin marrëveshjen është përllogaritur në 240.000 lekë.
Për sa i përket projekt ligjit, ne kishim pak idenë se ekzistonte një projekt ligj, po thjesht ministri ishte duke na gënjur në këtë moment, edhe i tham asaj se ne nuk duam të detyrohemi të qëndrojmë në Shqipëri. Kështu na u tha çfarë zgjidhje mund të jepnim. Neve nuk mund të ishim përgatitur se nuk jemi ekspert të shërbimeve shëndetësore, ne jemi thjesht studentë dhe dim se ne jemi kundra këtij vendimi. Më pas, disa javë më vonë, ky projekt ligj u hodh për miratim në parlament. Domethënë nga momenti që ai nuk ekzistonte fare, kishte qenë thjesht një ide e hedhur nga ministria, ai u hodh në parlament dhe u votua në parlament. Megjithatë, teksa vendimi është ankimuar në gjykatën kushtetuese, asnjë nga kërkesat e studentëve nuk është marrë parasysh, duke lënë në fuqi vullnetin e plot të qeverisë. Mund të them pothuajse me bindje që asnjë nga pikat që kemi shprehur ne nuk është marrë parasysh. Do të them, siç ishte ligji fillimisht, ashtu përfundoi, ashtu votua në parlament. Kemi vetëtuar shkelje, dokumenta mangut të publikuara, afatet shpeshherë edhe më të shkurtra se çfarë shkon ligji. Është shumë e shpeshtë fakti që nuk japin komente pse nuk merret parasysh një rekomandim. To janë gjëra domosdoshmë që ndodhin shpeshherë. Madje ka dhe raste kur draftet kalojnë fare pa konsultim. E provuar edhe statistikisht, ekonomia është ndër fushat që prodhon më shumë projekt ligje apo projekt vendime që mbajnë gjallë debatin publik për ditë me radhë. Rasti më flagrant është ligji i tatimit mbi të ardhat. Ajo që diskutua gjëre gjatë dhe vijon të diskutohet përsa i përket taksimit të profesioneve të lira, e cila është tipike e një politike të nxituar, pa marrë në konsiderat ekonominë dhe ambientin, dhe natyrshëm tashmë është një korrigjim të themi pjesë-pjesë i atij premtimi politik i cili ka krijuar vakum në drejtsinë tatimore, pasi një grup i caktuar i aktiviteteve taksohet, një grup tjetër lihet i përjashtuar, dhe natyrshëm që ajo që vlente si argument ishte diskriminimi bazuar qoftë në parimet kushtetuese, qoftë në ligjet për të cilat do zbatohen në legjislacionin tatimor që duhet krijoj barazi tatimore, thjeshtësi, mungesë të diferencimeve dhe nga ana tjetër të mos ketë kompleks. Thuajse çdo fillim vit, komuniteti i bizneseve në vend lëshon një sër deklaratash për ndryshimet në legjislacionin fiskal. Investitorët ankohen se ndryshimet e shpeshta fiskale po çorodisin planet e tyre. Kjo është një ndër arsyet kryesore të investimeve të huaja ende në nivele të ulta në vend. Realisht, ndryshimet e shpeshta fiskale janë kritika e para, apo reklamimi i parë i gjithë përfaqësuesve të biznesit, përfshirë të dhomat tregtisë dhe industrisë, përfshirë përfaqësues të punojësve, shoqata të ndryshme, organizata dhe ekspertiza civile, e cila në vetvete e ndjen të vështirë të vej pas këtij ritmi, i cili nuk përshtatet me zhvillimet e biznesit, por më së shumti janë korrigjime të gabimeve të politikës qeverisë, të cilat të shiten si mënyrë e një politike fiskale e cila i përshtatet biznesit. Realisht, biznesi vitin e kaluar dhe si vjet është në unison për sa i përket kërkesave të tashme dhe kjo është një risi në aspektin e mënyrës se si strukturohet presioni ligjor ndaj qeverisë dhe nga ana tjetër duhet marrë më shumë në konsiderat faktori i analizës dhe ekspertizës vendase e cila duhet jetë dhe ajo pjesa bazike krahas atyre çfarë merren si këshillat të qeverisë nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, nga organizata të tjera të cilat në vetvete gjithë dhënat i marrin pikërisht nga ekspertët vendas. Një tjetër nisme kontestuar nga qytetarët dhe dhomat e tregtisë është ajo për sigurimin e detyrueshëm nga tërmetet. Qytetarët dhe bizneset që kanë në pronësi apartamente apo zyra do të duhet t'i sigurojnë ato nga tërmetet, për ndryshe nuk do të marrin shërbimet publike dhe kadastrale që ofrohen në Ilbenia. Po kjo ka të bëjë me mënyrën se si qeverisja komportohet karshi
zgjedhësve, ka të bëjë me ato parimet e të drejtëve të njerëzve për të shprehur dhe për të dëgjuar, dhe natyrshëm që këtu ka shumë hapësir për të modifikuar dhe në një farë mënyre momenti kur ka dhe një nivel patronazhimi politik të lartë, kuptohet që transparenca, llogaridhënia e cila duhet hyjë në këtë procesin e dialogut, fillon të ketë probleme dhe kjo është ajo pjesa që qeverisjan vetvete lançon dhe nisma të tilla të cilat edhe sikur ti konsultoj me ato grupe interesi që mendon që nuk janë kritike mjaftueshme, pra me ato grupe interesi që janë përreth qeverisë, natyrshëm që ka rezultuar kanë qenë kosto për ambientin, për biznesin dhe në përgjithësi dhe për qeverisjen, pasi në çdo moment qeverisja duhet të mbajë parasysh besueshmërinë që ka karshi publikut, karshi votuesve dhe nga ana tjetër edhe përfitueshmërinë, qoftë në rastin konkret që ju thoni për sigurinë e detyrueshëm, i cili vetvete duhet të konsultohet dhe të shteronte të gjithë argumentet me operatorët e tregut privat, të cilët në këtë mes qeveria u hyn në pjesë, dhe nga ana tjetër me gjithë ata përdorues të themi apo zbatues. Dhe ajo që shqetëson më shumë në procesin e konsultimeve publike është përfshirja fare e ulët e qytetarëve. Gjatë vitit të shkuar, nga rreth 2.2 milion banorë në grup moshën 18 deri në 65 vjeç, në nismat ligjore të depozituara në regjistrin elektronik, pati vetëm 497 komente. Pra, vetëm 0.02% e popullsisë rezidente në mosh pune u përfshi në mënyrë aktive në proces. Mendoj se janë të ndërthurur arsyet, mungesa informimit dhe ndërgjegjësimit pa diskutim, po edhe mungesa e besimit, sepse dhe në rastet ku ka patur pjesëmarrje vjetëre një farë pak naqësie me nivelin e marrjes parasysh apo efektivitetit të procesit, pra një kombinim i mungesës ndërgjegjësimit me mungesën e besimit, do thoja. Ka një mungesë interesimi së pari, vërtet nga autoritetet shtetërore për të marrë opinionet të vlefshme nga publiku, ka një munges interesi dhe nga vetë publiku për të dhënë pasere opinione duke konsideruar që qa do që të themi ne nuk të da marrë njëri parasysh, ka një problem shumë të madhë, mënyra si është organizuar faqe e internetit e konsultimit publik, konsultimitpublik.gov.al për shembull, e cila është tepër e thatë si faqe, të ofron vetëm mundësi për të bërë komente, nuk e di askush nëse këto komente lexohen apo jo. Në të gjitha rastin e kemi bërë ca sondazhe, vetë si organizatë kemi parë që njerëzit kanë bindjen që nuk e lexojnë njëri komentet. Është e nevojshme që ministrit ose institucionet e tjera të jenë më proaktive. Natyrisht ne shikojmë shumë faqe në rrjetet sociale të ministrive ose të ministrave përkatës që janë shumë të pasura me fotografi dhe video të aktiviteteve, por kjo është ana e komunikimit, e marketingut, e propagandës së mënyrës se si veprojnë, ndërkohë që ana përmbajtësore, shpeshherë këto elementet e rëndësishëm janë të fshehur diku nëpër disa cepa të websajtit të ministrive, është e vështirë për të gjendur, nëse nuk ke përvojën ose ekspertizën ose aksesin e nevojshëm. Pra ka rëndësi që të komunikohet shumë mirë me qytetarët kur ka propozime për ndryshime të caktuara ligjore ose për strategji ose për vendime të tjera të rëndësishme. Nuk ka një feedback pra një reagim nga institucionet. Gjithashtu, faqja është e vështirë për të trajtuar, sepse ty duhet të futesh me kredencialet të plota, me emër dhe mbiemër. Shumë persona duhet të mbeten anonim, në një farë mënyre, kur bëjnë komentet. Ekziston kjo kultura që me shtetin shumë veta kanë kujdes. Gjithashtu, është edhe problemi tjetër i kohës shumë të shkurtër që lidhet pasere për draftet. Ka shtete tjerë që kanë 8 javë të paktën për konsultime, Shqipëria ka vetëm 4 javë kalendarike. Do të thonë 20 ditë pune nuk është e mjaftueshme, aq më tepër kur shpeshherë i kapim konsultimet në momentin e fundit, kur ka mbetur 1 ose 2 ditë ende kohë. Të dhënat e përpunuara tregojnë se në harkun e muajve janar-qershor në regjistrin e konsultimit publik, në aktet e depozituara ka pasur 1469 shikime dhe vetëm 469 komente. Në faqen zyrtare konsultimit publik, të gjitha aktet për shembull të dy muajve të fundit, meqense unë po shoh sot, janë me 0 komente, sepse është e pamundur që të ndodhë kjo gjë. Kërkon qytetar, vjerësonisht angazhuar, interesuar dhe që i beson sistemit. Ne nuk kemi një rast të vetëm kur struktura përkatëse konsultimit publik të thotë po kemi marrë disa komente, ne reflektojmë dhe falenderojmë individin që ka dhënë kontribut. Do të thotë sistemi vetë nuk është
bashkëpunues. Mekanizmi se si u bën ky konsultim, se si u detyruat ministrata ose struktura për dhënë opinion, dhe vjelja të dhënë në propunimi tyre nuk ishte transparente. Dhe një ditë bukur qeveria doli e tha që nga konsultimi publik kam arritur konkluzionin se ndikojnë jetën tonë. Dhe mori vendime që nuk janë as pjesë e programit qeverisës, por që qeveria i përdori si alibi duke thënë që ka marrë opinion të konsultimit publik. Është një platformë online që quhet konsultimi publik ku qytetarët mund të japin mendimin e tyre. Jeni në dieni? Jo, kam. Kam të drejtë të japim mendimin e tyre për çdo lloj çështje. Po. Jeni në dieni që ka një platformë online të quhetur konsultimi publik ku qytetarët mund të konsultojnë vendimet e qeverisë, qoftë projekt ligje, qoftë vendime të ndryshme? Jo, nuk jam. Po nuk u takove me popullin, as nuk mund të japësh mendim për vendimarin asë edhe për drejtësin e tyre. Lagje të organizojnë takimin. Kemi ndërmend të bëjmë këtë punë kështu, që me ndoni ju. Ndryshe si mund jepet me një? Me telefonën, në për këta. Këtë një konsultime qytetarët për vendimet që merë qeveria? Pa tjetër. Êshtë një platformë online, jeni një ditë? Ja. Ska nevoj për qytetarët, janë vendet, zyrat kompetente që vendosin për ato gjera dhe vendin e duam shumë të bukur se ç'është bërë. Të merrin nga administrata mendimet më afër popullit, bëjt takime më shpesh me popullit, rinia duhet jetë e para që duhet përfshihet tok. Edhe ne të jetë mandaj më të moshuar. Gjitha falet kur kanë qenë opozite kanë premtuar që kur vinë për shtetin e Tiranë do bëjnë konsultim publik për veprat e mëdha publike. Praktikisht asnjëherë nuk ka ndodhur kjo gjë. Ndërkohë që ato që quhen konsultime në lagje që bëhen një në vit për planet të vitit arshëm, praktikisht ne kemi monitoruar si ISP dhe na ka rezultuar që në 2-3 vite që janë bërë, kanë qenë konsultime me strukturat të partisë, nuk kanë me qytetarët. Ka edhe nga ato nisma ligjore për të cilat nuk është shfaqur fare interes nga qytetarët as për t'i parë e jo më për të komentuar. Shumicën e rasteve, konsultimi realisht nuk kryhet, dhe në fund fare do të prodhohen draftet, të cilat keq zbatohen, nuk pranohen nga publiku. Dhe në fakt, vetëm një pjesë nga ato pa komente që jepen merren parasysh gjatë procesit të konsultimit publik. Nga 497 komente në aktet e depozituara në regjistër vitin e shkuar, të dhëna tregojnë se vetëm 286 u pranuan plotësisht, ndërsa 55 pjesërisht. Nga ana tjetër, u refuzuan 156 komente apo thënë ndryshe 31.4% e totalit. Por ama ligji parashikon detyrimin e organit publik që të shpjegojë arsyet pse refuzohet një ide, një koment, një sugjerim, një rekomandim. Dhe shembulli më i fundit mund të ishte ligji për një amendament që u bë ligjit për drejtën e informimit, i cili, ç'është e vërteta, pati shumë komente, ndryshoi disa herë draftin gjatë procesit të konsultimit. Por ama në fund fare prapë se prapë shumë nga rekomandimet e dhëna, sidomos nga organizata specializuara shoqërisë civile nuk u morën parasysh. Ndërkohë, të dhënat për gjysmën e parë të këtij viti janë më pozitive. Nga 469 komente në aktet e depozituara, 299 u pranuan plotësisht, ndërsa 55 pjesërisht. Nga ana tjetër, u refuzuan 103 komente apo thënë ndryshe, gati 22% e totalit. Nga ana tjetër ka dhe kosto për sa i përket mënyrës se si krijohet marrëdhënia me qytetarët. Pra, në mungesë në një besimi të qytetarëve dhe në mungesë të asaj që quhet dialog deliberativ, natyrshëm që ndodh që të shkëputet halka e komunikimit të ligjit dhe kemi nivele të zbatimit të ligjit në mas pa përfillshme. Nga ana tjetër, pjesa e korrupsionit e cila në vetvete i është lënë detyrë qeverisë për të luftuar vetveten është diçka që në fakt duhet ta kishte shoqëria civile si mision kryesor bashkë me atë pjesë të strukturuar të opozitës, duke qenë dhe të interesuar që kjo të shërbejë si një kaos për të forcuar më tej shëndetin jo vetëm të pjesës financave publike, po të gjithë mënyrës së qeverisjes. Sipas bazës ligjore në fuqi, autoritetet publike duhet të krijojnë një mekanizëm për përputhshmërie që do të mundësonte paraqitjen e ankesave në rastet kur konsultimet publike nuk zbatohen në përputhje me rregullat. Në nenë 21 përcaktohet që komisioneri është autoriteti përgjegjës i cili do të shqyrtoj këto ankesa, me gjitha të ka një specifik pasi ankesa pranë zyrës komisionerit paraqitet nga palët e interesuara mbas miratimit të aktit, pra
Në momentin që akti është miratuar, vetëm në këtë moment fillon afati për të depozituar ankesën pranë zyrës së komisionerit. Dhe ky afat është brenda 30 ditëve depozitohet ankesa. Po çfarë ndodh pas ankimimit tek komisioneri? Atëherë, si që thash, pranë zyrës së komisionerit paraqitet ankesë dhe me marrjen e ankesës, komisioneri fillon procedurën e shqyrtimit të saj, duke i kërkuar ankuesit, njëkohësisht edhe autoritetit publik për të paraqitur pretendimet e tyre me shkrim. Gjithashtu mund të bëjë një seancë dëgjimore ndërmjet palëve, seancë kjo e cila është publike. Megjithatë, në përfundim të procesit, komisioneri ka kompetencë vetëm të t'i propozoj titullarit të institucionit që të marrë një masë në përputhje me legjislacionin për shërbimin civil në fuqin ndaj personit i cili ka shkelur parashikimet e ligjit për njoftimin dhe konsultimin publik në lidhje me procedurën që duhet të ishte ndjekur përsa parashikonin i 6, i 15 dhe 17 i këtij ligji. Por problemi më i madh është shkalla fare ulët e ankesave që i drejtohen komisionerit. Ligji për konsultimin publik ka parashikuar si sankcione vetëm për zyrtar përgjegjës kushdo që mund tjetë ai që mund të ketë shkelur rregullat, parashikuar sankcione për marrë masave disiplinore dhe këtyre punojësve. To masa disiplinore i propozon komisioneri për drejtën e informimit dhe për mbrojtjen e dhënave personale, i cili është njëkohësisht dhe kujdestar i ligjit për konsultimin publik. Nuk janë masa me gjob, nuk ka masa të tjera, ka vetëm masa, siç e thash, për masa disiplinore, të cilat në praktik kanë rezultuar që nuk është marrë asnjë deri më sot. Zyra e komisionerit, ndryshe nga numri i ankesave që ka administruar në raport me ligjin për të drejtën e informimit, në lidhje me ligjin për njoftimin dhe konsultimin publik, numri i ankesave është tejet i vogël. Nga 2018 dhe deri në këto momente ne kemi 6 ankesa të paraqitura ndaj autoriteteve publike përgjegjëse dhe mund të themi që 2 vitet e fundit nuk kemi pasur asnjë ankesë. Përfaqësues nga organizata të shoqërisë civile vlerësojnë se në 9 vite në fuqi, ligji për konsultimin publik nuk i ka përmbushur pritshmëritë. Megjithatë, gjatë 10 viteve të zbatimit të tij, edhe në sajt të raporteve studimeve që ne kemi bërë ose organizata tjera partnere kanë bërë, edhe nga përvoja jonë direkte, kemi vënë re që ka shumë vend për përmirësim dhe përgjithsisht konsultimi publik është realizuar nga qeveria në formën formale dhe jo tërësisht përmbajtësore dhe të vërtet, si një proces për të kryer, por pa pasur angazhimin e mirëfill të organizatave shoqërisë civile, grupeve të interesit apo shoqatave të biznesit e kështu me radhë. Ai nuk është i aksesueshëm nga shumica, nuk është lehtësisht i përdorshëm nga shumica, pra duhet më shumë proaktivitet për të arritur aty ku janë qytetarët dhe vjet re këtu një preferencë më shumë për shembull ndaj takimeve fizike, dëgjesave në raport me regjistrin që shihet vetëm si një platform informuese, po jo platform që lejon shkëmbim apo interaktivitet me institucionet. Unë mendoj që arsye kryesore është mungesa e vullnetit politik, edhe kjo lidhet po prapë edhe me mungesën e një e pasjes e një procesi të vërtet të konsultimit publik dhe të angazhimit me shoqërinë civile dhe grupet e tjera. Ne jemi pra, si thua, Shqipëria po në shumë drejtime ka ligje që i ka marrë dhe i ka përkthyer dhe i ka përshtatur shumë mirë sipas standardeve ndërkombëtare, por ato mbeten në letër. Problemi është tek zbatueshmëria e tyre. Ajo duhet të përfshi domosdoshmërisht edhe rrafshin teknik, vlerësojnë ekspertët. Duhet të rregullohet pjesa e infrastrukturës teknike të konsultimit që të funksionojë. Në shumë vende të botës ligjet janë shumë të ngjashme me ligjin që kemi ne këtu. Madje ka vende ku ka thjesht rregullore, për konsultim nuk ka as ligj. Por konsultimi funksionon mirë, pse se platformat e konsultimit janë funksionale. Nevoja për ndryshime pranohet edhe nga komisioneri për të drejtën e informimit, pjesë e sistemit menaxhues të konsultimit publik. Për rjedhojnë e vlerësojmë që pasi jemi dhe pjesë
kemi shumë pjesëmarrës në disa tavolina diskutuese me faktorë të ndryshëm të cilët studiojnë zbatimin e këtij ligji, monitorojnë zbatimin e këtij ligji. Vlerësohet e nevojshme që të ketë disa përmirësime në draftin e këtij ligji. Megjithatë, ndërhyrjet konkrete do duhet që të analizohen me kujdes për të sjellë përmirësimin e një ligji i cili ka gati 10 vjet që zbatohet. Sipas analizave që vetë zyra e kryeministrisë bën mbi zbatimin e ligjit, konsultimi publik vijon të vlerësohet pak nga 8 që është niveli maksimal vitin e shkuar, procesi u vlerësua me 6.34 pik. Niveli më i ulët u regjistruar gjatë vitit 2021 me vetëm 4.81 pik. Në gati një dekadë nga ligji për konsultimin publik në Shqipëri, është i pamuhueshëm fakti se një farë kontributi në pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimarrje ka pasur. Por po aq e pakundërshtueshme është edhe kërkesa për ndryshime në të mirë të procesit. Thank you.